بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فلندريمت كل موري تكوين الله سبحانه وتعالى أتى فلندرويم ذفتم بريتين ديم ذفالك الكويم të kaj gjithmonë mbështetemi të ndëruar vëllezër për veset dhe vepra tona të liga. E falenderojmë pa mas atë i cili na ka mësuar që çdo ditë në kohë të ndryshme ta shqiptojmë fjalën La ilaha illallah dhe të jetojmë sipas rregullave të kësaj fjale. Të ndëruar vëllezër, vazhdojmë edhe sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala dhe me mëshirën e tij dhe bereqetin e tij në vazhdimësinë e ligjëratave që kanë të bëjnë me smundjet e zemrës. Dhe në dersin e kaluar, në ligjëratën e kaluar, kemi trajtuar smundjen e madhe që e godet njeriu, e ajo është gjithashtu edhe njëra prej mëkateve të mëdha konsiderohet, ajo është mendjemasia. Dhe kemi sqaruar disa definicione të mendjemasisë, dhe definicioni më i përshtatshëm që ne kemi zgjedhur ka qenë definicion i marrur drejt për zdrejti nga Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, i cili ka thënë: El kibru bataru l-haqi wa ghamtu n-nas. Mendjemasia është refuzimi të vërtetës dhe elementi dytë për çmimi dhe nënvlerësimi njerëzve. Pra kjo është definicioni që ne e kemi trajtuar dhe kemi shtjeluar, andaj nuk do të harrohet. Për të vazhduar pastaj të ndëruar vëllezër me llojet e mendjemasisë, shkaqet e kështu me radh, kurse sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të shpjegojmë për pasojat e kësaj smundje. Dhe do të mundohemi që të trajtojmë metodat e kurimit të kësaj smundje. Mirë po, të ndëruar vëllezër, në fillim dëshiroj që të qasem disa prej fjalëve të parëve tanë sa i përket smundjes së mendjemasisë. Andaj ata ishin prej gjeneratave që më së shumti kujdeseshin të ndëruar vëllezër që të mos bie në këtë smundje. Dhe të njëjtën kohë përballë kësaj smundje ishin ata cilët më së shumti kujdeseshin që të pajiseshin me virtytin e modestisë. Andaj të ndëruar vëllezër, disa prej tyre thonin për mendjemasinë, sikurse që ishte Muhammed ibnul Husein, tha: nuk hyn në zemrën e një njeriu dhe një muslimani mendjemallësia përveç se tha do t'i paksohet intelekti dhe kuptimi atij. Dhe ky paksim i intelektit masën e saj e ka varësisht prej dozës së mendjemallësisë, quft pak apo quft shumë. Pra nëse kemi mendjemallësi me një dozë të vogël, atëherë edhe intelekti ynë do të paksohet ma pak. Mirë po, nëse mendjemasia ka dozën dhe për masat e me dha, atër me të vërtejt jemi në një rrezik të humbjes e intelektit dhe të kuptimit që ne thrasim për atë kuptim, jo për kuptimin të kësaj dynjaje që tek njerëzit nuk qojnë pesh, dhe më thanë, mirë po, të kuptimet hynore që ne thrasim, ati do t'i humb rruga dhe do t'i humb kuptimi i sak dhe i vërtejt. Gjithashtu të ndruar vëllezër, për mendjemasin edhe Sufjan ibn Ujejne, një në prej djetarëve të mdhaj, thënte: kush ka bërë gjuna për shkak të epshit, shpreso për të se do t'a falë Allahu. Nga se dhe Ademi a.s. për një lëshim dhe një gjuna që bëri, Allahu Azza wa Jall ndonë se largoj prej gjenetit, mirë për e fali. Kurse, tha Sufjan ibn Ujejne, kurse kush ka bërë gjuna duke bërë mendje madhësi, mos shpreso kur për të se do t'ja falë Allahu, nëse vdes në atë gjendje. Për arsye se dhe iblisi ishte ai i cili
u bëm me ndje madhë dhe refuzaj, dhe pastaj Allahu nga mëshira ti e mallkoi. Allahu nga mëshira ti e largoi dhe në fund e mallkoi deri në ditën e kiametit. Andaj ai i cili pajiset me mendje mallsi dhe vdes në këtë gjendje, është rrezik që të jetë i mallkuar, nga se është pajisur me virtytin që Allah Azza wa Jall, ai i cili i pari u pajis me këtë virtyt, u mallkua dhe doli nga mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Andaj të nderuar vëllezër, muslimani në kohën bashkohore shpesh herë mund të ndikohet nga kjo sëmundje, nga se ka elemente që mund të nxisin për të ardhur të kjo sëmundje. Për këtë arsye do të marr masat e duhura dhe rrugët e duhura në mënyrë që të largohet nga ky virtyt negativ. Andaj kjo sëmundje, kush është pajisur me të, me të vërtetë do të ketë pasoja të mëdha në këtë dynjë dhe në ditën e kiametit. Për këtë arsye prej pasojave që dietarët i kanë cekur në librat e tyre që kanë të bëjnë me këtë sëmundje, prej pasojave që i sjell mendjemasia e para prej tyre, thanë dietarët, pasoja e mendjemasis është pasoja mos përfitimit dhe mos bindjes ndaj ajeteve të Allahut subhanahu wa taala. Nga sa ai person i cili është mendjemadh, sidomos në llojin e parë të mendjemasis që kemi thënë, e që është lloji i parë mendjemasis, e që është mendjemasia para Allahut azza wa xal, me të vërtet do t'i humbet rruga. Me të vërtet, ai e ka përpara rrugën e drejtë, por nuk e sheh atë. Me të vërtet, ai do të largohet nga ajetet e Allahut, ndonse ajetet e Allahut dhe argumentet e tij në këtë tokë janë aq të shumta. Mirë po, për shkak të kësaj sëmundje, do të largohet nga rruga e tij. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jall tha në njërën prej ajeteve kuranore, se asrifu an ajati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq. Tha do të largoj, do të distancoj nga ajetet e mia dhe argumentet e mia, të gjitha ata të cilët janë pajisur me virtytin e mendjemasisë, virtyt negativ, tha pa hak. Gjithashtu tha wa i yaraw kull ayati la yu'minu biha. Tha dhe po çse e shohin çdo ajet në këtë tokë, tha do të besojnë. Wa i yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila. Tha dhe po çse e shohin rrugën e drejtë dhe të tjerët ja sqarojnë atij, tha ata nuk e përçafojnë këtë rrugë dhe se marrin për udhërrëfyes në jetën e tyre. Pastaj çka tha Allahu subhanahu wa taala, wa iya raw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Tha kur ta shohin tha rrugën e shtrembët, kur ta shohin rrugën jo të drejtë, tha atë pikrisht e zgjedhin për udhërrëfyes në jetën e tyre. Pse? Nga se është kriteri mendjemasisë ai i cili e shpijen të kërruga e keqe e jo të kërruga e drejt. Për këtë arsye në dhe në fund, cila është arsye aja Rabbel Alemin, dhalika bi annahum kadhabu bi ajatina wa kanu anha ghafilin. Tha, kjo për shkak se më të vërtet ata i përgënjështruan ajetet tona dhe ishin të pakujdesshëm ndaj urdhrave të Allahut subhanahu wa ta'ala. E dyta të ndëruar vëllezër, prej shkaqeve që sjellin pasoja të mëdha kush pajiset me mendjemasi, është se mendjemasia sjell mosdije dhe moskuptim të fesë. Andaj nuk ka mundësi njeriu i cili është mendjemadh ta kuptoj fenë në kuptimin real të tij, në kuptimin real të saj. Për këtë arsye kanë thënë më herët edhe dietarët po edhe të vjetrit, dy persona nuk ka mundësi që të përfitojnë. Ai cili ka turp të madh nuk përfiton, nga se turpi i tij nuk e lejon që të shkon dhe të përfiton nga hoxhallaret, nga dietarët e kështu me radhë. Dhe i dyti kush, mendje e madhe. Nga se mendjemallësia e tij nuk e lejon dhe e mashtron se ai ka dijen e thojza dhe se nuk është i nevojshëm për dijen e dikujt tjetër. Kjo mendjemallësi nuk e lejon që të shkojë dhe të përfitojë dhe të ngritet në aspektin intelektual. Andaj këta dy persona nuk kanë mundësi për të marrur kur dije. Për këtë arsye, prej pasojave të mendjemasisë që kanë cekur dietarët është mos kuptimi fesë. Nga sa Allah vullos në intelektin e njeriut dhe në zemrën e tij mos kuptim, përderisa ai është mendjemadh. Për këtë arsye Allah Azza wa Jalla, kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar.
Tha me të vërtet, kështu Allahu avulloz zemrën dhe intelektin atyre njerëzve, që në zemrat e tyre kanë mendje mallësi dhe mizori. Gjithashtu në një ajet tjetër kuranur, Allah Azza wa Jalla tha, fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Tha me të vërtet, u volos në zemrat e tyre një penges, që ata s'kan kurse si mundësi për ta kuptuar dhe për ta përqafuar dinën Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj, pasoj me të vërtet e madhe, mos kuptimi fejs. Gjithashtu të ndëruar vëzër, prej gjërave që me të vërtet ndikojnë dhe kanë efekt shumë të dëmshëm kush pajiset me mendjemasin, është se mendjemadhin Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e dan. Dhe subhanallah është një krim i madhë, me të vërtet është një dam i madhë dhe dënim i madhë, kur Allahu azza wa jall atët që e ka krijuar dhe ka urdhruar që ti praktikoj urdhrat e ti, në jetën e kësaj dynjaje, Allahu mëshirën e ti e largën prej ti. Me të vërtet, vllaznin dërun është një gjendje jashtë zakonshme dhe krizë shumë e keqe, kur Allahu azza wa jall nuk e këthen shikimin nga ropi ti në këtë dynja që ka të mërmenja për ditën e kiametit. Andaj, kush bëhet mendje madhë, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e dënga se në shumë ajete kuranore ka thonë, innehu la yuhibbul mustekbirin. Allah azza wa jall nuk i dën ata që janë mendjemdhënë, e sidomos ata që janë mendjemdhënë para Allahut subhanahu wa ta'ala. E katërta që kanë cek dietar të ndrua vëzër prej pasojave të mendjemasis, është se mendjemadhin Allahu subhanahu wa ta'ala e dënon dhe e dënon në jetën e kësaj dunjaje para se ta dënoj në ditën e madhe të kiametit. Për këtë arsye në njërin prej ajeteve kuranore Allahu azza wa jall tha: "Fa kullan akhadhna bi dhanbi." Çdo njeri do ta dënojmë për shkak të gjunahit dhe veprës së tij të keqe që ka bërë. "Fa minhum man arsalna alayhi hasiba." Ka prej njerëzve dhe prej gjeneratave të mëhershme dhe të prej popujve të mëhershëm që për shkak të mendjemallësisë dhe mizorisë dhe përgënjeshtrimit ndaj ajeteve të Allahut u kemi dërguar fortuna të tmerrshme atyre. Pastaj Allah tha, wa minhum man akhadhathu as-sayha, dhe ka prej atyre që i ka marrur një krism e madhe që i ka lënë të vdekur që të gjithë. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, dhe ka prej atyre popuj që për shkak të mizorisë së tyre dhe mendjemallësisë së tyre toka është shafitur bashkë me ta. Wa minhum man aghraqna, dhe ka prej atyre që për shkak të kësaj sëmundje të fuqishme i kemi vënë në dete, pra i kemi përmbysur. Ka disa që i ka përmbysur me ushtri, e ka prej tyre që i ka përmbysur si popull i tërë. Allahu na ruajt prej dënimit Allahu Azza wa Jall. Wa ma kana Allahu li yadhlimahum. Mos mendoni ju njerëz se Allahu Azza wa Jall dëshiron dënimin e krijesave të tij. Përkundrazi, Allahu është shumë i mëshirshëm dhe me të vërtet dëshiran ngritjen dhe shpëtimin e rëvëve të ti. Mirë, pa Allah nuk ishte aji cili deshe që ti bëndi mizori dhe patrici atyre. Por ata për shkak të mizori dhe për gënjështrimit dhe Allah të zohë gjel, e merituan këtë dënim nga Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj ishte mendimalsia të ndruar vlëzër që nëziti hidhrimin e Allah subhanahu wa ta'ala dhe që nëziti hidhrimin e ti. Për këtë arsye, ka shumë prej rasteve që të regojnë në historinë islame që kanë qenë mizor dhe kanë qenë mendjemdhënj dhe ajo që ka qenë një gabim shumë i fuqishëm dhe i madhë që deri sa nuk është dridhur edhe toka dhe qiejtë kur kanë thënë se ne jemi, unë jam zoti juaj. Ka prej njerëzë që shpesher ka thënë prej Firaune, prej njerëzë mendjemdhënj që kanë pasur pasuri e kanë thirur popullën e tyre që t'i besojnë ati. Njëri prej tyre të ndëruar vëzër, se që din edhe gjithë historinë e tij është historia e Nemrudit, pra një mbret i Babilonis në Irak, në kohën e Ibrahimit a.s., i cili e kishte thirur Nemrudin në dinin Allah të zauxhel dhe t'i besant Allah të subhanahu wa ta'ala, mirë po u bëm mizor, e përqafoj vyrtytin e shejtanit që u bëm ndjema dhe u bë prej zullumqarëve dhe qafirave. Për këtë arsye të ndëruar vëzër, Nemrudi ishte një mbret i Babilonis dhe ishte prej katër mbretërve që lajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur tha se janë dy mbretër që e
mbretërojnë gjithë botën dhe posedojnë botën, janë musliman dhe dy mbretër janë pabesimtar. Mbretërit musliman ishin Sulejmani a.s. dhe Dhulkarnejni a.s. Kurse prej mbretëve pabesimtar ishte Nemrudi dhe ishte Bukht Nasiri. Bukht Nasiri. Pra këta dy ishin pabesimtar, mizor dhe përgënjështrues ndaj ajeteve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye të ndëruar vëllezër, Nemrudi, ashtu si së transmitohet në një transmitim, pasi që bëri debat me Ibrahimin a.s. ku Ibrahim a.s. i tha dhe këtë debat Allah azza wa jalla cekur në Kur'an në surën Beqara, kur tha, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Dhe unë Nemrud, Allahu im dhe Zotë im dhe Krijuesi im është ai i cili ngjall dhe i vdes njerëzit. Tha wa ana uhyi wa umit. Tha Ibrahim tha dhona, tha dhoni ngjallë dhe i vdes njerëzit. Dhe i mori dy të burgosur që ishin të dënuar me vdekje, njërin e mbytje e tjetrin e lagjallë. Tha ja shiko, pra tha njërin e mbyta ndonë se ishin të dënuar me vdekje, njërin e mbyta tjetrin e lagjallë. Kale fe inna Allah e ti bi shemsi min el mëshrik, fe ti bi hemin el maghrib. Tha mirë, tha Allahu subhanahu wa ta'ala kriju se im. Tha e siel, tha djelin nga lindja, tha silët nga përëndimin e se ke mundësi. Fe buhit el levi kafar. Më të vërtejt o shtang në mërudin nga pyetja Ibrahimit a.s. Wallahu la jahdi el qaum el zalimin. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala kursësi nuk ka mundësi që ta uzoj popullin zullumqar, e asesi një popull dhe ata njerëz të cilët i përgënjështrojnë ajetet Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye transmetohet e ndëruar vëllezër se i është dërguar një melek në mrudit dhe është thirur tri herë që ta besoj Allah në zogjel, në mrudi nuk pranoj dhe përveqë nuk pranoj e nëziti mizoria ti dhe mendimansia ti që thënë te silti një ushtri o melek dhe unë do të marrë ushtrin time dhe do të dalim në dy luftim. Dhe ende të ndëruar vëllezër nuk ishte lindur djeli, Allah në zogjel dërgoj një dënim mushkoja dhe miza ku filluan që ta pinë gjakun e ushtarve të ti dhe mbeten si trupa me eshtra vetëm. Dhe në fund në mrudit i hyri në veshën e ti një mushkojnë që e dënaj Allahu subhanahu wa ta'ala për shkak të mendimasis e ti në një kohë të gjatë, dere sa vdekja e erdi duke e goditur kokën e ti për muri, nga se nuk mund të adoran të adxhurën brenda veshët e ti, e kjo është me të vërtet një dënim i madhë nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po kështu, Allahu ish përblen mizorët dhe mendim dhejnët në këtë dunja. Për këtë arsye do të marrim mësim nga këto tregime të ndëruar vëllezër. Gjithashtu prej pasojave të ndëruar vëllezër, e cila na shkakton një dëm të madh në jetën tonë, po që se pajisim me mendje madhsi, është se Allahu subhanahu wa taala atë i cili është mendje madh në këtë dunjë e poshtron në ditën e kiametit. Siç Allahu azza wa jall tha: "Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim." Tha si kur ta shihje ti, se si do ta ulin kokën para Allahut azza wa jall, ata mëkatar, ata gjunaqar dhe ata mendjemdhenj, të cilët në dunja ishin mendjemdhenj ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, mirë po kur e shohin dënimin e madh të ti dhe fuqin absolute të ti, si kur ti shihje ti se si do t'i ulin kokat e tyre nga marja, turpi dhe frika që kanë para Allahut subhanahu wa ta'ala. Pse ja rabbel alamin, nga se kjo se mundje të ndëruar vëllezër, më të vërtet e pasën edhe një krim dhe një mëkat tjetër. Ai i cili është mendje madh, më të vërtet pastaj do të orientohet drejt një mëkati të madh që është krimi. Nuk ka mundësi që dikush të jetë mendje madh e të mos bëhet kriminal. Për këtë arsye Allah azza wa jall tha: "Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin." Më të vërtet u bën mendje madh dhe me këtë cilësi arritën ta fitojnë edhe një cilësi tjetër, që u bën kriminal në tokë. Ashtu sikur se edhe ai i cili është modest nuk ka mundësi që ai të bëjë mizori dhe krime në jetën e kësaj dunjaje. Andaj mizoria qënë në mirësi, kurse mendje madhësia qënë në poshtërsi dhe në kriminalitet, Allahu na ruaj. Gjithashtu të ndruar vëllezër, prej gjërave që më të vërtet mendje madhësia shkakton pasojat të mëdha është se Allahu subhanahu wa ta'ala mendje madhët janë ndalën në gjenetin për gjithmonë. Për këtë arsye Allahu azza wa jall thanë surën Zumer: "Qila dkhulu abwaba jahannama khalidina fiha."
fe bi'se methuel mutekebirin. U thuhet atyre, hynin nga dyrët e gjehenemit përgjithmonë. Me të vërtet sa vendi keq është gjehenemi i mendjemdhenjve. Pra, vend i mendjemdhenjve është gjehenemi ashtu si që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përshkruar. Për këtë arsye të ndëruar vëllezër, me të vërtet janë pasoja të dëmshme. Me të vërtet e shkatërojnë lumturinë e njerëzit në këtë dynjë dhe në botën tjetër gjithsesi. Andaj duhet marrur hapat e sigurt në mënyrë që të ruhemi dhe të zhveshemi nga kjo sëmundje e madhe që është mendjemallësia. Andaj duhet marrur hapat që i kam përmendur edhe dietarët. Prej tyre, prej hapave dhe metodave që na mundëson kurimin e kësaj sëmundje, nga se për çdo sëmundje ka ilaç dhe për sëmundjen e mendjemallësisë ka ilaç të ndëruar vëllezër, andaj duhet marrur metodat që na kanë cekur dietarët për ta trajtuar dhe për të shëruar plotësisht nga kjo sëmundje. E para prej tyre të ndëruar vëllezër, metoda e parë e kurimit është kur ti e njeh fuqinë tënde karshia Allahut subhanahu wa taala dhe fuqisë të tij. Kur ti ndëruar vëlla e din se me të vërtetë je një krijesë e dobët. Je krijuar dhe je formuar prej 11 sistemeve. Sistemit nervor, trupor, kardiovaskular, sistemit të lëkurës, e kështu me radhë, që nëse njëra prej këtyre sistemeve që rregullohet, do të rregullohet e gjithë trupi. Aq i dobët je o të njëri. Dhe ti je formuar me aq shumë, aq miliona qeliza, që po qëse, do njëra prej tyre do të rregullohet, atër do të rregullohet trupi. Kush e bëri këtë? Fuqia Allahut subhanahu wa ta'ala. Ai i cili e ka në dorë shpirtin tënd dhe mund ta merr kur ai dëshiron. Ai i cili të ndëruar vëllezër, nuk ka mundësi të krahasohet fuqia e tij me një fuqi tjetër, i cili harmonizon dhe rregullon këtë univers, këto galaktika në formën dhe në mënyrën më të përpikë të mundshme, që nuk mund ta perceptoj mendja e njerëzit. Andaj të ndëruar vëllezër, kur ti e din vlerën dhe e din fuqin tënd të topt dhe prej çkafe ti je kriju nga lloçi dhe balta, më të vërtet ti duhesh patjetër të bëhesh modest dhe ta zhveshësh nga trupi dhe mendja yte dhe zemra yte mendjemallsinë. Për këtë arsye mirë po, njeriu më të vërtet është mizor. Njeriu më të vërtet bëhet mendjemall dhe mos mirënjohës ndaj dhuntive të Allahut Azza wa Jall në jetën e kësaj dynjaje. Qutil al insanu ma akfara. I vrar qof njeriu sa përbozës dhe sa mohues është ai. Andaj shpeshher i harron dhe i përgënjeshtron ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu të nderuar vëllezër, prej gjërave dhe metodave të shërimit dhe kurimit nga mendjemallësia që kanë cekur dietarët është ushtrimi i modestisë në jetën e përditshme. Nga se të nderuar vëllezër, qoftë e mira, qoftë e keqja, në momentin që është e vazhdueshme dhe ushtrohet, fillon që të krijohet si virtyt në trupin tënd. Qoftë e mira, qoftë e keqja. Dhe kur bëhet virtyt, varësisht se a ka qenë negativ apo pozitiv, pastaj edhe do të japet vlerë aty. Për këtë arsye ishin ata të parët, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që më të vërtet e kuptuan mirë fjallën e pejgamberit alesram, men të wadha alillahi jërfa'ahu Allah. Kush bëhet modest për hirtë Allahut, Allahu subhanahu wa ta'ala ka më ngrit. Dhe përveç e praktikonin dhe ushtronin këtë vërtet, ata dhe thurnin vargje dhe fjallë për modestin. Ashtu se së thënë të dhe Aisha radiallahu anha, grua e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, Allahu e mëshiroft dhe na takon xhenet me taj Rabbel Alamin, ajo e cila me të vërtet na ka sjellur një bagazh shumë interesant dhe të fuqishëm në literaturën islame, e ajo është literatura që ka të bëjë me gjërat më intime në jetën bashkëshortore kështu me radhë. Allahu e shpërbleft për këtë dije që ja ka sjellur umetit islam. Andaj të nderuar vëllezër, shpesh thonte innakum lataghfaluna afdal el ibada. Thonte, me të vërtet ju po jeni të pakujdesshëm ndaj një ibadeti që nuk është vetëm ibadet, po është ibadeti më i mirë.
thënte atë të wadu, thënte ibadete ma i mirë është modestia. Modestia ndaj njerëzë, ndaj pejgamberit alayhis salam, kështu më radhë. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, transmetohet se Haseni, Junusi dhe Ejubi, prej gjeneratave të para, u të bënin në mëxhliset e tyre dhe nuk flitim për jetën e kësaj dunjaje ashtu si që imi mësuar të flasim ne, dhe nuk bisedonim për gjëra cilat na sillin negativitet në jetën tonë dhe na bëjmë prej atyre cilat zemrat e tyre sëmuren, ashtu si janë të sëmura, por sëmuren edhe më shumë. Por ata të ndëruar vëllezër e rikujtonin ndërmjet vetë modestin, se cili rikujtonte tjetrit se duhet të jetë modest. Andaj Haseni pyte këta dy, i thënte, a dini ju çka është modestia? Thënte, modestia është të dalësh nga shtëpia dhe mos të takosh një musliman, përveç se kur e takon, ta llogaritësh se ai musliman është më i mirë se ti, edhe se ai ka vlerë të madhe tek ti. Tha, kjo është modestia vërtet. Pra të dalësh nga shtëpia dhe mos ta shohësh dhe mos ta takosh një musliman, përveç se të bindesh qartë se ti je më i keqi, ti je njeriu i cili më të vërtet ka nevojë për përmirësim, kurse të tjerët janë më të mirë se ti. Tha, kjo është modestia vërtet. Andaj të ndëruar vëllezër, këtu ishin disa prej fjalëve të dietarët mëdhaj dhe të parëve tonë që me të vërtet kanë ushtruar ashtu shumë modestinë sa që kur dikush u bënte me famë dhe kur dikush arrinte në një pjedestal të lartë të pozitës e kështu me radhë, shkonte i pastronte banjot. Kishte prej dietarëve që kur merrte famë të madhe shkonte dhe i pastronte banjot, apo disa prej tyre shkonin i pastronin shtëpia të njerëzve për ta llogaritur dhe për t'i thënë vetvetes se o ti njeri, ti vlen për këtë gjë, nuk vlen për diçka tjetër. Nga se ti me të vërtet je krijuar për të adhuruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj mos e ngrit veten dhe mos u bë mendje madh. Ti me të vërtet vlen që ti jesh këtu. Kësi forma shpërdonin të parë ta në mënyrë që me të vërtet të kalitej në zemrat e tyre mendimasia dhe në intelektin e tyre. Gjithashtu të ndruar vëllezër, prej metodave të kurimit të mendimasisë është dallimi mes mikut dhe armikut. Kër njeriu e din kë e ka mik, e kënd e ka armik. Shpeshen njeriu dështën e jetën e ti, kur mashtrohet tek miku i ti, a me të vërtet ajo është armiku i ti. Për këtë arsye, kër njeriu e din se armik i përbetuar dhe i përgjithmonë shumë është shejtani, me të vërtet nuk do të përqafante virtytin e mendimasis dhe këtë se mundje të rëndë. Nga sa është i pari shejtana i cili u pajis me këtë cilësi të keqe. Andaj duhet ditur mirë gjithë të musliman, se nuk ka armik më të madhë për të sësa shejtani. Inë shejtane lekum aduun mubin, inë shejtane lekum adu, fe të khidhuhu aduë. Allah zë u gjithë tha me të vërtejt, Allah po nga të rëgën, a i cili i ka djenin e gjithë kësaj dunjaje, qeve, tokës e kështë më radhë, dhe djenia e ti ka përfshirë gjdo gjë, tha me të vërtejt, armik i përbetuar juaj o njerëz, o shejtani, andaj merëni si armik e kurse si mik. Nga se dhe Ademi a.s. e mori për mik dhe këshiltar, por u largua nga gjenneti Allahot a zëvëgjel. Andaj musu mashtroni të ndëruar vëllezër nga kurtha të shejtanit. Për këtë arsye të ndëruar vëllezër, se mundja e mendjemasis me të vërtejt meriton që të flitet për të ligjerata, mirë po, ne do të mundohemi të kuptojmë me aqë pak dije sa kemi. Dhe të mundohemi të zhveshemi nga kjusë mundje e të pajisimi me vërtytin e lartë të modestis. Dhe të mundohemi të nëzisim edhe të tjerat që të mos të ushtrojnë këtë loj se mundje. Pra arsye se të ndëruar vëllezër, fatkeqësisht, ndonjëherë, sidomos në kohën bashkohore, literaturat fetare nxisin në mendjemasi. Allah, Allah. Literatura fetare i nxisin disa njerëz në mendjemasi. Qysh ka mundësi kjo? Ka mundësi të ndëruar vëllezër, nga se disa persona që i kanë lexuar dy libra apo tre, më të vërtet marrin guximin dhe mendojnë se e kam përfshirë dijen e gjithë dunjas, dhe flasin në lamit që me të vërtet ata nuk meritojnë që të flasin absolutisht.
Për këtë arsye, përgjigja jonë e asoj pyetje se pse që shko mundësi literatura fetare të dërgojnë në Medemasi është. A kënë dëgjuar ti për nivellet e njerëzve në kërkimin e diturisë dhe të hulumtimit? Nivellet e njerëzve në kërkimin e diturisë dhe të hulumtimit janë tre. I pari prej tyre të ndëruar vëllezër është kërkuesi i thjesht, kërkuesi fillestar. Pra një person i cili ka filluar që të marrë erë diçka prej dijes, ka filluar që të shfletoj pak libra dhe të a heqë të pastroj pluhurin librave. Ky kur i lexon 2 apo 3 libra, më të vërtet më ndonë nga se prej gjahiljetit dhe ignorancës të kalosh në lexim pak është më të vërtet një guxim i madh. Andaj këtë guxim ai e qet në një kan tjetër, mendon se më të vërtet me të e ka marr dijen e krej dynjas dhe mendon se është më i dituri. Andaj ky person ka filluar që të shfletoj pak dhe ta pastroj pluhurin e librave dhe mendon se është njeriu më i ditur në jetën e kësaj dynjaje. Më të vërtet ky është në një humbje të qartë, më të vërtet ky është në një verbëri të qartë që sheh me syt e ballit, por asesi nuk shem me sytë e zemrës dhe të intelektit e sakt. Për këtë arsye, e mashtron vetë vetën, për munduat që ti mashtroj edhe të tjerët. Lloji i dyti kërkuesi të ndëruar vëllezër është ai i cili kërkuesi mesatar. Ai i cili ka shfletuar libra, ka një bagazh të leximit dhe ky person ka dijeni, por ka dëshirë që të shfaqet para tjerëve. Dhe ka dëshirë që të lavdrohet para tjerëve gjithsesi. Pra e ka se mundje në mendjemasis në zemrën e ti, se për të parin nuk po flasim. Për të parin s'po flasim, ajo është nivel ma i lartë. Ndonë se ma jollë të Allah azze u gjerë. Ndonë se ma jollë të Allah. Fatkecia me madhë është të këtyre njerëzë se ata mendojnë me të vërtejtë se me këtë punë janë duke e knasur Allah azze u gjerë. Kjo është fatkecia me madhë për ta. Dhe lloji i dytë të ndëruar vëllezër, hulumtojnë, mirë po kanë dëshirë që të lavdrohen, edhe të shihet hulumtimi dhe puna e tyre. Edhe ky lloj nuk është i pranueshëm. Dhe është lloji i tretë ndëruar vëllezër i hulumtuesve, që këta më të vërtet janë hulumtues akademik dhe janë hulumtues të përpikt, që lamit në të cilat studiojnë, ata i mësojnë në thellësi dhe i kuptojnë në formë shumë dimensionale, jo vetëm në një dimension. Por në formë shumë dimensionale, ashtu si ishte edhe baba Ebu Hanifes, i cili të ndëruar vëllezër kur pyetej në meselet e fejs, e jepte përgjigjen në 60 dimensione dhe në 60 kënde. Nga se dija është aq e madhe të ndëruar vëllezër, shkencat aq janë të mëdha dhe janë zhvilluar, sa që njeriu mund ta jap përgjigjen e tij në shumë dimensione dhe duhet ta përthekoj përgjigjen e tij nëse ka bagazh të diturive dhe shkencave fetare. Andaj ky të ndëruar vëllezër, me gjitha të hulumtim, me gjitha dituri dhe me gjitha ato vite sakrific, ai nuk ka arritur në jetën e tij përveç një gjë. Ka arritur ta kuptoj se me të vërtet është një person shumë ignorant në krahasim me dijet të cilat janë prezente në këtë dynjë. Pra ai ka arritur me gjithat dituri dhe atë bagazh ka arritur ta kuptoj se më të vërtet ai është prej njerëzve më ignorant që ekziston në jetën e kësaj dunjaje. Këta janë njerëzit të shpëtuar, njerëzit që janë të pajisur me modesti e që Allahu nuk ua ka vullosur zemrat që të mos kuptojnë. Por Allahu i ka mëshiruar që të kuptojnë saktë dhe drejt rrugën e drejtë, rrugën islame. Për këtë arsye të ndëruar vëllezër, dietarët tan, ata që me të vërtet ne duhet të mburremi me ta, ishin ata që e kuptuan dhe ishin e llojin e tretë. Dhe kuptuan saktë çka është mendimasia dhe çka është modestia. Sidomos, sepse ata ishin njerëz që hulumtonin dhe njeriu i cili hulumton në esencë ai i parë duhet ta kuptojë se me të vërtet modestia të ngrit e mendimasia të ul. Për këtë arsye ishte Ibn Taymija dhe ishin shumë dietarë tjerë të ndëruar vëllezër, që përvec se kuptuan mendjemasin dhe u pajesin me modestin, ata mundonin që më të vërtet atë dije që e kishin ta praktikonin në jetën e tyre. Për këtë arsye transmetohet për një nxënës të Ibn Taymijës, Ibn al-Qayyimit,
Tha e lash Ibn Taymijen, Shejhul Islam, ka quajt pra imami I Islamit, hoxha I Islamit për shkak të enciklopedisë që e ka pasur në mendjen e tij. Pra ka qenë enciklopedi e vërtet dhe ka qenë pajisur me shkencat, gjitha shkencat islame I ka ditur në përgjithësi Ibn Taymija. Për këtë arsye tha e lash Ibn Taymijen në kohën e drekës së ndëruar vëllezër duke bërë dhikr, duke përkujtuar Allahun Azza wa Jall. U ktheva në ikindi tha e gjeta duke bërë dhikr. U ktheva në akşam për ta falur akşamën tha e lash duke bërë dhikr. Dhe tha dolëm nga namazi I yatsis dhe e lam duke bërë dhikr. Por këta ishin dietar, gjithashtu shumë dietar tjerë që me të vërtet kujdeseshin që të bëheshin modest para Allahut subhanahu wa taala. Dhe e tërë sakrifica tyre ishte puna me cilën Allahu është I kënaqur. Për këtë arsye transmetohet pej Sejid ibn Musayyib, Sejidu Tabi'in e kanë quajtur, pra zotria I tabinëve, Sejid, në gjuhën arabe, do më thonë, për të përkthyrë në gjuhën shqipe, e merë kuptimin e zotrisë, andaj, thënin, zotria e tabinëve, pse vllazni ndërun, nga se ka qenë njëri I devotshëm. Dhe një ditë prej ditësh, u ankonte nga sytë, nga pamja. Dhe të ndëruar vëllëzër ishte një vend në Medine, që quhej Atik, vend I gjelbruar, dhe gjelbrimi si që ditë edhe shkencëtarisht ndimon në përmisimin e shikimit e njerëzve. Mirë po të ndëruar vëllëzër, cila ishte arsyeja që të mos shkonte në atë rrugë të gjatë? Thonte nga se friksohem që nuk do ta zë namazën e yatsis me xhamat. Për këtë arsye në njërin prej transmetimeve thuhet se ka thënë Sejid ibn Musayyib 40 vite nuk e kam parë shpinën e dikujt në namaz përveç të imamit. Çka nuk kupton kjo? Se 40 vite kur nuk ka pasur mundësi që të ikë safi para atij. Andaj të ndërua vëllezër, pse u ngritën këta? Pse I përmendi historia këta njerëz të mëdhenj? Për shkak se e kishin paralel me dijen, e kishin edhe praktikën dhe veprimin. Andaj e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bëj për atyre të ndëruar vëllezër që largohen nga sëmundja mendimasis dhe pajisen me vyrtytin e modestis. Dhe e lusim Allahun azza wa jall që të na bëj për atyre që Allahu nuk na I blokon intelektet tona por na mundson që ta kuptojmë fen ton në formë më të saktë dhe më të përsosur dhe e lusim Allahun azza wa jall që çdo hap që e marrim për ta mësuar fjalën e Allahut xhel dhe fen e tij Allahu të na shpërblej me xhennetul firdaus amin walhamdulillahi rabbil alamin.